Jemi kthyer në studio ku me ne është Ismet Munishi. Mirëmbrëma trajner. Mirëmbrëma. Këtë fundjavë nisi edicion i ri i Raiffeisen Superligës, por pa ju. Pse? Po shumë pyetje interesante, nuk e kam prit këtë pyetje. Është mirë nganjëherë me pushu, është mirë edhe domethënë ekipet që komponuan aty. Ta shohin domethënë qysh është pa mu ma mira pa ma keq, edhe presim do me thonë të ardhmen që të angazhojmë i dikon. 12 gola në 6 ndeshje, si o duk gjyroja parë? Gjyroja parë ka pas ndeshje të mira, ka pas ndeshje shumë interesante, kësha me vequ derbin e Gjilanit, cili ka qenë një lojmet vërtet e mirë. Ka qenë, do me thonë, edhe referimi shumë nivel, ka një notë shumë të mirë gjyroja kalume, me gjithë se ekipet akoma nuk e kam formën optimale, sepse është vetëm ndeshja e parë, mirë po gjyra e parë na tregon se do të kemi një kampionat shumë interesant këtë edicion. Gjilani fitoi derbin 3-0, ishte befasues për ju këtë rezultat? Me thonë drejten, ishte pak befasues për arsye se drita ka një skuadër shumë të mirë, me të vërtet ka lojtarë cilësor, mirë po këto e ndeshje derbi, këtu, do me thonë, rezultati nuk dihet pavarësisht kualitetit brenda skuadrës. Gjithmonë duke mos anashkalu Gjilanin, i cili me të vërtet për mu bënin një ndeshje shumë të mirë dhe për mendimin tim i ka disa lojtarë shumë me karakter brenda ekipit. Kisha me vequ ish kapitenin e vushtrisë Barikerën, i cili me të vërtet është një lojtar i jashtëzakonshëm. Po ashtu edhe Drengashin, i cili me të vërtet bënin një paraqitje të shkëlqyeshme. Sa larg mund të shkojë ky Gjilan sipas jush? Gjilani forcat momentale i ka përmes tabeles. Më thonë forcat momentale të Gjilanit janë përmes tabeles, pavarësisht se bindshëm e kam poshtë dritën. Mirë po, do të shohim forcën e Gjilanit kur do të përballet me skuadra më të forta se drita. Po saj për këtë dritës, shumë për forcime? Po saj për këtë dritës, ndodhë që një ndeshjet mos luash mirë. Ndodhë që një ndeshje pas pësimit ati golit ku për mendimin tim drita do të qalojnë në ndërpremje për arsye se aty e pash në një defekt që e ka skuadra dritës, duhet ta përmirësoj atë defekt. Dy golat e tjerë pastaj ishim pasoj e këti golit pari cili ishte shumë i lirë dhe ishte në momentin më të keq para përfundimit të pjesë parë. Pikërisht pas përfundimit të derbit shkruat një status interesant në Facebook për prononcimet klasike të trajnerëve kosovarë. Po, po hasim shumë prononcime ku thojnë se nëse fitohet ndeshja, thojnë lojtarët i zbatuan detyrat me përpikmëri, ato që u morën vesh. Nëse humbet ndeshja, thojnë lojtarët nuk i zbatuan detyrat. Kur nuk zbatuan detyrat, është do me thonë faji trenerit për arsye se ai nuk ka ditë ose nuk ka mujtë me implementu filozofinë vetë të lojtarët ose nuk ka mujtë me implementu ato qka dëshiron ai, edhe nuk kisha dasht me pas kësi deklarat antarëmën, sepse deklaratet e tila ata de facto e qesin vetëm poshtë si trajner, për arsye se nëse ti i pan dëgjushëm, atëre nuk dush me konat skuadrë. Edhe në këtë rast po flasim për Bekim Isufin apo? Pavarësisht për Bekimin apo për dikon nuk kisha dasht me cek me emën, sepse i kom kolegë gjithë dhe na gjithë kontribuojmë dhe mundohemi për të mirën e futbolit Kosovës. Mirë po, duhet me ndohet dhe deklaratat mos tjenë euforike, duhet me ndohet deklaratat tjenë të bazume në ata që ka ndodhë ndeshje. Nas një mënyrë të mos fajsojnë lejtarët, për arsye se lejtarët i zgjedhë treneri, i zgjedhë klubi. Nas një mënyrë të mos fajsojnë lejtarët për mos aplikimin e detyrave apo diçka tjetër. Rikthehemi të shtunën ku u ndeshën Prishtina dhe Feronikeli. Si pa të dy skuadra? Prishtina më la përshtypje një stoper, një mbrojtës qendre, lojtari i rite Prishtina ishte 19 vjeç. Smajli, një lojtar me të vërtet shumë i mirë, për mendimin tem do të bëhet një ndër stoperat më të mirë të Kosovës. Një Prishtinë ku e prita një paraqitje pak më dobët Prishtinës, po lojtën mirë. Një Feronikel ku ish ardhë të marrë një pikë edhe pas një goli aksidental i murë 3 pikët, kjo është futboli, do me thonë, po si do që tjetë, më gëzoj fakti se në tribuna pash shumë spektator, pash tuk e një numër i konsideru shumë i plisave,
ishte në ambient me të vërtet i mirë. Unë e shfrytëzova rastin e mora familjen, mora shoqen edhe dy fëmijët, edhe ishim në stadion që t'japim një mesazh që në stadionet tona mujmë me shku edhe me familje edhe me fëmijë që ta implementojmë një kulturë të pasardhësit e tonë, një kulturë të sportit, edhe ata u kënaqen. Pikërisht me familjen tuaj e bët një foto dhe postuat pastaj në Facebook duke shkruar që jeni me Prishtinën edhe në humbje. Normalisht, unë kur nuk kam skuadër, unë jëmë tifoz i Prishtinës. Nuk e di sa e di në këto mediat, për arsye se në të gjithë Prishtinalit jemi tifoz me Prishtinën. Në momentin që e marrë një skuadër, atër normalisht interesat e bojnë të vetën edhe normalisht që simpatizoj edhe veproj për atë skuadër ku jam, mirë po kur jam pas skuadër gjithmonë do të përcjeli Prishtinën edhe mundësisht po që ku jam mirë gjithmonë do të shkoj me familje. Keni qenë deri vonë në negociata me klubin e Prishtinës, çfarë ndodhi? Si duket kanë disa probleme të cilat nuk i bojnë qarta për opinionin, kemi qenë negociata, ka qenë punë e kryme dhe me thonë që të bëmë drejtor sportiv në Prishtinë. Mirë po nuk më kanë kontaktu, nuk jam tip që shumë i thirje dhe jullus, dhe më thonë, kryesive të klubeve, është qashtje tyne. Unë kom qenë shumë i gatshëm që të punojnë Prishtinë, kom pas një plan program shumë të mirë, edhe dhe më thonë, këtë rast ka unë ma shumë Prishtina se sonë. Kalojnë në ndeshjen tjetër, ku në Haxhi Islami luajtën dy skuadra tjera që duan titullin, Besa dhe Hajvalia. Besa është me e dopt se vjetë, për arsye se nga radhët e saj kanë shku disa lojtarë me të vërtet cilësorë. Një deklaratë më hershme kam thonë se, me thonë, me atë rast, Besa ka përfitu në disiplinë mirë, po me ikën atyre futbolistëve, tash është deficit në kualitet. Sidomos me ikën e Dugas Gjingoshit edhe Mazrekut, po ashtu edhe me Nësur Durakut, që është një lojtarë ka qenë me vite shtylle Besës. Këta e në lejtarë të pazave nësushëm të Besa. Më gëzoj fakti se po del një lejtarë i ri në radhët e Besës është Qoraj, një lejtarë shumë i mirë, një lejtarë që me të vërtet më pëlqenë, po këta se këmë bëtë gatshme për media për arsye se shifësha faktin që nëse shkojnë dhe një klub ta marë me veti, një lejtarë shumë kualitativ. Edhe Besa fitoj me plot merit, pavarësisht se kishtë edhe mungesa në radhët e veta. Jo që fitoj Besa mirë, po një farforme Hajvalia jo fali fitoren, sepse nuk, për mendimin tim, nuk ishte një mdheqe e para ashtu si që duhet jetë. Me thonë, ndoshta të kisha qenë treneri Hajvalis, kisha startu me një mdheqe ma ndryshe, edhe me një formë tjetër të lojes, mirë po si dhe që tjetë, mendoj se Hajvalia ka lojtarë shumë cilësor në radhët e veta. Edhe kishme qenë mirë për futbolin e Kosovës që të mobilizohet edhe tregoj lojnë a matë mira. Jo, një lojë për mu ishte e zbeht në Haxhi Islami. Kontestuat formacionin e mentor miftarit, ku beson që mund të arri kjo Hajvali që pat të djerën? Po sigurisht ata i bojnë edhe analizat vetë, tash mos t'i bojmë edhe na analizat për ta, mirë po si do që tjetë kur në radhët e tua ki në bankin, Shpëtim Babën, Azem Ahmetin, dë vetëmin lejtarë, dhe me thonë nga Liga e Kosovës që e kaftu selektori Albert Bunjaku, Shkëllqim Patsolin, që për mu është një lejtarë në dërmat mirët në Kosovë, atëherë diçka së është në regullë. Edhe në formacion, jo në fillim të lojës, mirë po me kalimin e kohës, fillojnë me lujtë me sfushor, dy lojtarë cilët nuk kanë lujtë në atë pozitë, është Gzim Gashja dhe Liridon Leci. Për mu, është pak sa e çuditshme. Një tjetër ishtë skuadër e juaja, nisi me humbje, Vushtria u befasua në shtëpin nga Allapi. Vushtria ka kalu periuda dëvështira, edhe ka nikë shumë lojtarë nga radhët e Vushtrisë, me thonë edhe sezonën e kaliu, me edhe këtë sezon, tash me ardhin e kryesisë re shpresojmë që do të këndelen, mirë po, sa do t'i përmbush kushtet këj formacion i Vushtrisë edhe këta lojtarë, sa do t'jenë të gatshëm t'a bojnë barën e kampionatit, atëre do të shojmë për arsye se janë shumica lojtarë tri, lojtarë me pak përvoj edhe
nuk e di se sa janë të gatshëm që ta përballojnë Superligën e Kosovës. Ndërsa Llapi, për mendimin tim, e ka një skuadër diku 90% që e ka pasur në ligën e parë, kanë mentalitet fituesi. E kanë një trener i cili është simpatik me deklaratat e veta. Dhe kanë shku për fitore, kanë luftu, bravo jesë qoftë, një gol shumë i bukur, i shënum nga goditja e lirë, edhe me thonë drejten, Llapi nuk e shasi pretendent për vend parë, për arsye se nuk ka skuadër për vend parë, të jemë realist, sa dhe që me deklaratat e ti treneri monohet që ta fuz vetën në radhët e favoritve, mirë po, do të shojmë se si do të menagjej krizën kur do të shfaqet te Llapi, treneri cili është. Me të vërtet i mirë në deklarata, mirë po, do të shojmë sepse trenerat i mirë të regohen në ato momenti kur shfaqet kriza në skuadrë. Do të shojmë se si do të menagjej këtë krizë. Pikërisht një deklarat e Batatinës pas ndeshjes ishte që skuadra ti do t'i befasoj edhe analistët ndërkomtar. Po tash, unë si analist jam vendor, si analist jam vendor, për ata ndërkomtar nuk e di. Unë dëshiroj që Llapi të ketë, që të mos dalë, se unë nuk kam dëshirë që Llapi të ketë, do me thonë, një sezon të sukseshme, gjithmonë po flasë në ata që kam e ndëjunë. Sepse Llapi ka një traditë shumë të madhe të futbolit, është ka ndodhë një gjë shumë e mirë që Llapi është futën Superligë. Stadiumi mbushet për plotë, do me thonë, më po dujef, gjithmonë Llapi ka nxjerë lojtarë të jashtëzakonshëm, lojtarë shumë të mirë. Mos t'i përmeni me emra se me disa si kam edhe punë të mirë kështu. Mirë po, realiteti, ka skuadra, janë një katër skuadra, cilat janë më të forta se Llapi, për mendimin tim. Në Mitrovic, Trepça 89, poshti 4-0 i Stogu në super përforcuar. I super përforcuar në mediume. Mirë po, sa është i përforcuar në realitet, atë e tregojnë ndeshja e parë. Kur ndërtohet skuadra, kom lexu trenerat e mdhaj se fillojnë e ndërtojnë skuadrën prej mbrojtjes. Dhe me thonë, shofin defektet sepse mbrojtja e fiton kampionatin. Ata kanë marrë lejtarë cilësorë, mirë po mendoj që i Stogu të qelonë mbrojtje. Mbrojtje ka defekte. Po të 89 shi Arsim Thaçit? Të 89 shi Arsim Thaçit, Arsim Thaçit është një trener me përvoj, mirë po them drejtën gjithë karierën e ti ka punu në Ligë 2, unë e dëshiroj sukses në Super Ligë. Ndeshën e pare kanë lujtë shumë mirë, kanë lejtarë shumë cilësorë mrena për mrena vetit, mirë po sa do t'jenë të gatshëm ata lejtarë, prap të luftojmë për titull të kampionit, do të shojmë sepse edhe aty shof të tenonshi që ka mungesa në disa reparte, edhe gjithashtu ka edhe munges të stolit, do me thonë, gjithmonë kemi qenë dëshmitarë se nëse dëshiron të luftosh për titull, duhet të kesh stol, edhe duhet të kesh konkurencë mrena për mrena ekipit. Do thonë, kjo është një fakt që të regonë që ata luajnë futboll të bukur, me vite luajnë futbollin më të bukur në Kosovë, është i njoftën, do me thonë, futbollin me pasime të shkurta që luajnë ata, kanë shumë lejtarë teknikë mrena radhëve tyne, mirë po, tash, se sa kanë skuadrë që të fitojnë jashtë Mitrovicës, do të shohim këtë edicion. Barazimi vetëm u shënua në Prizren, ndërmjet Lirisë dhe Drenicës. Dy ekipet cilat nuk i një shumë mirë, Lirin nuk e një shumë mirë, edhe Drenicën nuk e një shumë mirë, edhe me thonë drejten, Liria është dashtë ta fitoj këtë ndeshje, për arsye se jenë fut në Super Ligë, jenë klub i madh, Drenica ka, mdo këtë 11 ditë që kanë fillu stërvitjet, mos gabofsha, edhe kemi pa që Drenica nuk është mire pregaditën fizikisht, për arsye se nuk kam mjaftu koha që të pregaditën, mirë po si do që tjetë një sukses i trenerit Fadil Roma, që ta marrë një pikë në Prizren, ndërsa e shof një gaf të Liris, e cila nëse vazhdojnë kështu, nuk shot ditë mira për Lirin, dhe me thonë, që në start të bëjë një gaftë tilë në shtëpi. Kalojmë të përfaqësuesja Kosovës në futbol, ku miqësorja me Burkina Fason ende nuk është e sigurt. A do të ishte imazh i keq për Kosovën nëse miqësorja dështon? Nuk do të ishte imazh i keq, pavarësisht se, me thonë,
tash gjithë presin që ti kritikoj FFK-n edhe ne jetojmë këto kushte, jetojmë në kushte të vështira, domethënë, edhe të organizimit, edhe futbolli Kosovës kanë qenë tentativat që të angazhohet loja. Nëse arrin, mirë, nëse nuk arrin, nuk duhet bëhet ndoj e madhe, për shembull, unë e kisha organizuar një ndeshje reprezentacioni i Kosovës me reprezentacionin e gazetarëve që sa më shumë lojtarë të shohim mundësitë që të luajnë në reprezentacion të Kosovës, sepse kjo ka ndodhur edhe më herët. Edhe në të ardhmen shohim që të organizojmë kombëtare me ndeshje me kombëtare të forta që kombëtaria e Kosovës duhet ta marrë fizionominë e vet për arsye se na jemi shumë afër pranimit edhe më nuk kemi kohë për eksperimente. Në listën e futbollistëve të ftuar pam shumë futbollistë vendor, gjë për të cilën keni kritikuar disa herë përzgjedhësin Albert Bunjaku. Është e vërtetë, unë personale nuk kam e përzgjedhësin. Edhe përgëzoj për punën që e bën. Më vjen mirë që e ka bën i gjatë tillë. Jo që ta shtom që na kanë dëgjuar neve që e kemi kritikuar, mirë pa e ka pa të arsyeshme që t'i ftoj. E ka bën i gjatë shumë të mirë. Do me thonë, kjo është veç fillimi i një rrugës cilën duhet të ndjek Albert Bunjaku për mendimin tim, për arsye se kemi lojtarë shumë cilësor që luajnë kampionat Kosovës edhe në kampionatin e Shqipnisë. Edhe me ftesën e këtyre futbollistave, na më shumë e promovojmë futbollin e Kosovës. Nuk ka nevojë futbolli i Skandinavisë për promovim, sepse është i promovuar tashmë. Edhe nuk o zbulu futbollin Skandinavi që të ftohen gjithë lojtarët nga Skandinavia, o zbulu në Angli. Kështu që selektori ka bërë shumë mirë që i ka ftuar këta futbollist, i dëshiroj sukses nga zemra selektorit, edhe ju dëshiroj sukses këtyne futbolistave, që në paraqitjen e partë, paraqitën sa më mirë, sepse ajo është kombëtaria e Kosovës, është kombëtaria jonja, edhe është interesi neve të gjithëve që ata të paraqiten në njërë sa më dinjitoze. Zotrimonishi, faleminderit që ishit në studion e Tribuna Channel. Faleminderit edhe për juve për ftesën.